A mune di cospiuve mi ci udiri in Giacob. Mentire come? Ti ho nana që jetë lip fmi në Gjakov. Që shë ke pa për herë të fundit? Me fustan dë bëm, me pika për qëllë. Io ti ho tolto la voce, ma questa ti toglie la vita, cretino! Duhet me nëqurë me qëtë të kushtë. Me duhet s'dogje që harë. Njerëzit, jo se s'po mundën me qënë Gjakov, po s'po duhen se po udhimesh. Quando è scoppiata la guerra, le donne che abitavano qui sono andate via. Hanno portato via i bambini.